Ka vazhduar për 26 vjet. Ky parlament nuk është se u krijua sot me kriminal, por ka 26 vjet që politika e lidhur dhe me fijet më të zezat pa dukshme, me genet më të këqija, ndër shqiptare, e ka të ndisur dignitetin e këti populli dhe njerëzit në zero, në zero. Mai ce te poți să